Megjithatë ato kanë thënë që është gjua më e vjetër e sistemit indo-europian, për mua nuk është vetëm gjua më e vjetër e sistemit indo-europian, po shqipja është mëma e sistemit indo-europian. Pse është mëma? Sepse popullsit pelazge ilire janë ato që krijuan komplet popullsit në Evropë, nga dyndjet dhe nga emigrimet. Por kjo është një temë tjetër që ne mund të flasim. Ja marr me çështjen pelazgë? Dhe unë nuk besoj se ka studiosion Shqipëri, po ndërkombëtar që mund ta hedhë poshtë librin tim pelazgët, që un kam shkruar që lidhet drejt për drejt me trojet shqiptare. Ja marrë me Greqin, nuk besoj se sot ka studius të tërkomtar i cili mund të ketë studiuar më shumë se mua për popullsinë e Greqisë, të paktën dhe të ketë arritur këto konkluzione. Dhe nuk besoj se do të ketë të ardhmen studius që mund të jetë poshtë përveç se do të provoj përsëri ato çon kam thënë. Do të thotë që unë nëse e nxjerr një tezë publikisht, mendova disa herë, e shikoj, e sulmoj tezën time vet, pastaj dal dhe e mbroj, sepse nëse jam unë e sigurt, nuk kam se si. Jeni sulmuar, jeni sulmuar vazhdimisht. Jam sulmuar vazhdimisht, por koha po tregon që sa jam unë akoma gjallë, pa ne ku mos të jetë ma unë, që këto që kam thënë janë të vërteta.